Përshëndetje, përshëndetje miqtë e mi të shenjës së peshqve. Mirë se erdhët në parashikimin tuaj për muajin gusht. Nëse vini për herë të parë në kanalin tim dhe nëse nuk jeni abonuar akoma, ju lutem klikoni tek butoni subscribe, abonohuni, më ndihmoni vërtet shumë që të vazhdoj të përgatis këto video për ju. Ju falenderoj nga zemra për dashurinë dhe suportin tuaj. Ju uroj të gjithëve një muaj të mbarë dhe tani le të fillojmë me javën e parë të gushtit. Okay, Pesh, ju e filloni me letrën e gjykimit. Në ambientet e punës, shikoj që do t'jeni nën vëzhgim gjatë kësaj jave. Po mendohet, në qoftë se s'keni dëgjuar akoma, s'keni marr lajme, dijeni që eprorët tuaj po ju vëzhgojnë për një opsion më të mirë, pra për një rritje rroge, për t'ju transferuar ndoshta në një departament tjetër, për rritje në detyrë dhe përpiquni që të bëni përshtypjen më të mirë gjatë kësaj jave. Domethënë, nëse keni qenë me vonesë disa ditë, përpiquni të jeni në orar, përpiquni të punoni pak më shumë, ndoshta të ndihmoni dhe të tjerët, ju shikojnë pak më aktiv, më të gjallë, sepse në varësi të përshtypjes që do të krijoni në këtë javë të parë, do t'ju hapen edhe mundësi të tjera më vonë. Dhe duket një muaj goxha pozitiv, muaj gusht. Pra e shfrytëzojeni në maksimum, thash duke bërë sa më shumë nga vetja juaj. Por edhe për të tjerët që nuk presin një rritje në detyrë ose që nuk shohin lëvizje në këtë drejtim, shikoj që jeni në një fazë transformimi personal. Pesh, pra doni të ndryshoni jetën tuaj për më mirë, keni filluar të stërviteni, keni filluar të hani më shëndetshëm, mendoni çfarë keni pasur, pa knajsi, hatërmbetje, më rira, i keni hedhur prapa krave, doni qetësi nga ana shpirtërore, nuk doni të grindeni, të debatoni me askënd, vetëm jeni aq të ndërgjegjshëm, aq të vetëdijshëm, sa thoni, ok, unë kam gabimet e mia, pse diçka nuk ka ndodhur ose nuk ka funksionuar në të shkuarën, personi ka pasur gabimet e veta, por jam e gatshme ose i gatshëm ti hedh mbrapa krave dhe të filloj një kapitull të ri, të filloj diçka të re për veten time. Nuk doni më që e shkuara t'ju mbaj zvarr, t'ju tërheq, doni vetëm të shikoni përpara dhe kjo lidhet edhe me simbolikën e rilindjes, një jetë re, një fazë, një kapitull komplet i ri në jetën tuaj. Dhe të kesh ndërgjegjen e mjaftueshme ose të kesh atë zyrtarsinë dhe mprehtësinë për të marrë përsipër një analistë të vetes është diçka që jo pak njerëz e bëjnë. Ku jemi të Zotit, të shohim veten pasqyrë dhe themi dëgjoj, un kam këto gabime, por do t'i transformoj, do t'i ndryshoj këto gjëra tek vetja dhe do shikoj për më mirë. Kjo është pikërisht ai thelbi që shohin javën e parë. Për personat që presin zgjidhje për çështje dokumentash, çështje ligjore, do të merrni lajme pozitive, do të zgjidhet në favorin tuaj, edhe është diçka që e keni pritur për një kohë gjatë, sepse ju ka munduar goxha, do jetë një kapitull komplet i ri në jetë që do t'ju entuziazmoj jashtë mase. Gjërat po kthehen në favorin tuaj, pesh, duhet jeni sa më të lumtur dhe optimist, sepse shikoni edhe në javën e dytë, kalojmë nga letra e gjykimit, kalojmë tek rrota e fatit që është kthyer drejt, pra fati është në anën tuaj. Bravo ju qoftë, keni arritur të mësoni disa mësime karmike, ju ka sjell fati, vështërsi, sfida, probleme, i keni mësu, i keni nxjerr disa mësime, i keni kaluar me zotësi, keni kaluar me guxim dhe tani fati është kthyer në crown tuaj, në favorin tuaj. Do të shikoni që gjërat do të ecin mbar. Domethënë, gjithçka që nisni do shkoj ashtu siç e doni, do e gjeni veten në vendin e dur, në momentin e dur dhe dyer dhe mundësi që ndoshta nuk i keni menduar më përpara do të hapen për ju. Është një kohë shumë e mirë gjithashtu për të udhëtuar, për ta shijuar jetën, është një kohë shumë e mirë për të bërë njohje. Personat që do të takoni gjatë kësaj kohe, gjatë javës së dytë, do të jenë personat që kanë ardhur në jetën tuaj për një arsye të caktuar. Kanë ardhur me një mision për të ndenjur gjatë në jetën tuaj, pra janë pjesë e fatit tuaj. Prandaj kushtojeni vëmendje, çfarë të llojësh qofshin, qofshin njëje për lidhje, qofshin njëje pune ose shoqërie, janë persona që janë të shkruar që të vinë pjesë e fatit, që vinë në këtë javë, në javën e dytë të gushtit. Dhe në javën e tretë kemi letrën e yllit, domethënë sa vjen edhe përmirësohet energjia për ju. Letra e yllit më flet për sukses, më flet për paqe, qetësi nga ana shpirtërore, një periudhë shërimi, një periudhë rekuperimi, sidomos njerëzit që kanë
probleme nga ana shëndetësore dhe presin zgjidhje, do të ndiheni shumë herë më mirë, do të filloni të ndiheni një përmirësim të shëndetit, edhe ju shikoj që jeni e keni gjetur atë drejtimin në jetë, do të kuptoni që ky moment që një javën e parë ku i thoni vetes unë do e hedh gjithçka çfarë ka ndodhur mbas krave dhe nuk do mbart më mëri, inat, ndjenja negative me veten, do ta kuptoni që nga ai proces shërimi ka filluar për ju në disa drejtime dhe do ndjeni totalisht të çliruar, do ndjeni mirë, do ndjeni të lumtur me veten tuaj. Për disa persona, sidomos nëse jeni në fushën e mediave, nëse punoni në televizion, nëse punoni në jeni para një publiku, shikoj që do të keni famë, sukses, do t'jeni në qendër të vëmendjes, do t'jeni në një nga periudhat më të mira të jetës suaj, një nga periudhat e arta, le të themi. Dhe letra e yllit më tregon për një të ardhme të ndritur, më tregon edhe për dëshirat që ju bëhen realitet, gjërat ecin ashtu siç i doni ju. Dhe jeni shumë optimiste, shikoni të ardhmen me në një këndvështrim, thua wow, vërtet jam në rrugën e duhur, e ndjej që kam gjetur atë paqen, atë qetësinë shpirtërore që është shumë e rëndësishme. Dhe java e fundit është një javë ku do të merrni një opsion, një iniciativë, do të hidheni në një drejtim. Mbani mend që u thash të gjykoheni në javën e parë nga puna, në javën e fundit deri në javën e fundit do të merrni një përgjigje për një mundësi të re. Dhe do të jetë një mundësi kaq e mirë saqë ju do thoni okay, edhe do hidheni në sulm, domethënë nuk do ta mendoni shumë. Fati është në anën tuaj, jeni të kënaqur, mund të jetë diçka që e keni pritur disa nga ju për një kohë. Keni dashur një pozicion, këtë pozicion që po ju ofrohet, e keni dashur për një kohë dhe tani që mundësia erdhi, trokiti tek ju as nuk e mendoni fare, patjetër thoni do ta marr si do ta filloj si punë, edhe ju shikoj shumë mirë, jeni të gatshëm të filloni një aventurë të re, qoftë kjo me fillesën e një pune, qoftë kjo me fillesën e një ndryshimi që mund të dëshironi të ndryshoni shtëpinë, vendin ku banoni, ndoshta për ata persona që janë me qira të ndryshoni lagjen, për disa persona të tjerë po mendoni më në afat gjatë të ndryshoni vendin ku jetoni, të emigroni jashtë, filloni një jetë totalisht të re dhe mundësit për para vetës i mendoni të pa numër ta. Ju shikoj edhe pak naiv, vëndrimtar, luzonjar, peshë, dhe më dhe është diçka e bukur shumë kur ke atë dëshirën shpirtërore, atë zjarrin e brendshëm që thua do me ecim mbarë, mendon pozitivisht, nuk mendon gjërat negative, një lloj si fëmijët që janë shumë të chilltër, që janë shumë të pastër, që nuk mendojnë, nuk nisen me djallëzi, janë thjesht me atë dëshirën e zemrës së tyre. Në të njëjtën formë edhe ju jeni po ashtu, jeni po atë pjesën fëminore tuaj, jeni shumë të çiltër edhe të pastër, ju shoh gjatë kësaj kohe. Dhe prandaj fati është në anën tuaj, sepse ju e tërhiqni, jeni si një lloj magneti që e tërhiqni fatin, e tërhiqni pozitivitetin tek ju, e tërhiqni atë energjinë ngrohtë solare dhe jo më kot edhe nga orakulli i astrologjisë, planeti për ju është dielli. Dielli që është qendra e universit ton. Okej, okay? Dielli që rrezaton ngrohtësi, që na jep optimizëm, që na ndryshon humorin, na ul përqindjen e stresit. Dielli më tregon që do t'jeni në qendër të vëmendjes. Personat që merren me art, edhe që merren me punë krijuese, do ta ndjeni veten shumë më të frymzuar, do të ndjeni veten më të gatshëm për t'i lumturuar njerëzit, për të dhënë nga ana juaj që arti që ju prodhoni, që krijoni, të ndikojë tek njerëzit në formë pozitive, pra t'i jepni në formë sa më të jepni ato rrezet e diellit nga ju që njerëzit marrin energji pozitive dhe të frymzohen nga puna juaj. Gjithashtu një kohë e jashtëzakonshme thash për pushime, për romans, për njohje të reja, për të shijuar me familjen, me personat e afër, për mos ta vrar mendjen shumë se çfarë do ndodh, thjesht për ta shijuar ditë pas dite, për të qenë sa më të pranishëm në momentin që jetoni, për ta shijuar ato gjërat e vogla, gjërat e bukura në jetë. Dielli është pozitivitet, është rrezatim, po më flet edhe për aftësi leadershipi. Disa nga ju mund të arrini të merrni një pozicion drejtues, pra pozicion menaxhimi,
mund të drejtoni një grup njerëzish ose një departament, por është diçka pozitive, diçka që do t'ju ndihmojë shumë që të ngriheni, të kaloni në fazën tjetër, në një fazë më të mirë. Edhe financat po ashtu do të jenë në rritje në këtë drejtim. Është një periudhë shumë e mirë për të investuar, për të bërë ndryshime për sa i përket vend banimit, ku jetoni, tek pamja juaj, nëse doni të ndryshoni diçka gjatë gushtit, nëse doni të ndryshoni. Po flasim gjëra të thjeshta, modelin e flokëve, mënyrën e të veshurit, është periudhë shumë e përshtatshme kjo, do t'ju ndikojë që njerëzit do ta vënë re këto ndryshime. Ndryshime çfarë janë? Për pozitive, për më mirë, dhe do t'ju ndihmoj që të shkëlqeni dhe edhe të keni edhe më shumë simpatinë dhe pëlqimin e të tjerëve. Një gur që është shumë i mirë që mund ta mbani me vete gjatë kësaj kohe quhet Bumblebee Jasper ose Jasperi në formën në ngjyrat e bletës. Tani sigur Jasperi ka ngjyra dhe ngjyra nga më të ndryshmet, dy që kam këtu, nuk e kam në mënyrë specifike Bumblebee. Po dy ngjyra që kam këtu është portokallia dhe kjo e kuqja, pra ka forma ngjyra nga më të ndryshme. Është një gur vulkanik dhe mbart me vete atë energjinë e vulkanit, pra atë energjinë e pasionit për jetën, dëshirën për të shpërthyer për maksimumin, për të arritur ato gjëra që duam. Është gur që mendohet se na ndihmon në procesin e manifestimit, pra manifestimi i ëndrave, dëshirave tona, edhe kur diçka duket e pamundur, ne mund ta bëjmë të mundur, duke u lidhur me bletën, lidhet edhe me atë ëmbëlsinë e jetës, pra na afrojmë, na ndihmon të afrojmë pozitivitet, të afrojmë gjëra që na ëmbëlsojnë jetën, na bëjnë jetën edhe më të mirë. Dhe simbolika e bletës pastaj sigurisht lidhet edhe me pjesën e punës, për të qenë sa më punëtor na bën të na ndihmon që të jemi më të motivuar, që të punojmë shumë, që të arrim ato synimet që ne kemi për veten. Është një gur shumë pozitiv për të mbajtur dhe është goxha i bukur sigur në nuancat, po ta shikoni të verdhës me ngjyrën e zezë, është një gur shumë i bukur. Unë nuk kam arritur ta gjej vetë personalisht, po kush nga ju është interesuar, do të filloj të koleksionoj kristalet, do t'ju rekomandoja shumë Bumblebee Jasper. Kurse nga orakulli i dashurisë, mesazhi për ju është surrender, dorëzohu. At times we must surrender the old before something new can enter our lives. Let go and all will work out. Pra, mesazhi shumë i qartë, dorëzohu. Në disa momente ne duhet të dorëzojmë të vjetrën, duhet të çlirohemi nga e vjetra përpara se diçka e re të hyjë në jetën tonë. Prandaj thotë, dorëzoni, lërini çfarëdo që është e vjetër, hidheni mbrapa krave dhe gjithçka do të zgjidhet për më mirë, do të funksionojë për më mirë. Një mesazh shumë i bukur vërtet. Dhe jeni është pikërisht ajo që po bëni në javën e parë. Peshqit, që në javën e parë ju e keni zbuluar këtë si ideologji për jetën, që thoni çfarëdo që mua nuk më vlen më. Edhe jeni në këtë fazën e analizës të vetes, çfarë do që nuk më vlen më, që nuk më shërben më, çfarë do ndjesie, mendimi që nuk është pozitiv për mua, jam gati që ta hedh mbrapa krave, ta lë edhe të ecë përpara. Për peshqit veçanërisht e them shpesh që ju ndihmon shumë të merrni her pas herë kohë për të qenë vetëm. Pa njerëz rreth rrotull, pa mediat, pa telefona, pa gjithçka, edhe të reflektoni se çfarë doni brenda jush. Meditimi ju bën jashtëzakonisht shumë mirë, ju qetëson sepse jeni ju gjithkohës merrni informacion, gjithkohës merrni energji nga njerëzit e tjerë. Dhe veçanërisht ju a them për ata peshq që kanë jetojnë në një ambient që është ndoshta pak toksik, që ka njerëz që janë goxha negativ rreth jush, goxha pesimist, ju mërzisin, përsërisin të njëjtat gjëra, dhe kjo nuk do të thotë që janë, mund të jetë ambient i dhunshëm, por negativiteti lidhet edhe me këtë pjesë, kur ke njerëz që vetëm ankohen rreth teje, që nuk japin asnjë lloj zgjidhje, që vetëm thonë nuk kanë, kjo nuk kanë. Wow.
edhe nuk e di arritet ta dëgjonte, atë ishte një nga rufet më të forta, ndoshta do jetë thyer ndonjë pemë se ndodh këtu në Florida që ka kur bie shi ka rufe shumë të forta. Më falni për këtë pjesë miq. Ndoshta ishte një konfirmim edhe i universit, i qellit që po, ashtu është. Pra, çfarë do negativitet që keni rreth vetes, merrni kohë peshë për veten tuaj, për të qenë të distancuar, që të ripërtërini energjinë edhe që të ndjeni sa më mirë që të jetë mundur. Okej, miq, uroj gjithë të mira, duket një muaj i shkëlqyer për ju, shumë suksese. Për ata që do të marrin rritje në detyrë, suksese dhe bashkë të dëgjohemi në video të radhës. Ju lutem shpërndajeni dhe me miqtë të tjerë nëse ju pëlqeu. Faleminderit, mirupafshim.